Andrian Rumani nga fshati Vrini Konispolit nuk po gjen drejtësi për pronën e tij. Fqinji ka ndërtuar pa leje brenda sipërfaqes së pronës së Rumanit, duke u ngjitur këtë ditë fundit në themelet e shtëpisë. I cili ka shkelur dorë urbanistik, duke nuk mos respektuar asnjë të drejtë si mbasaj, duke bënë të gjitha hapësirat hapë, ndërtare në borën e shtëpisë, balkonit të hapo, të ka ndërtuar 62 cm mbi pronën time. Për këtë konflikt, në vitin 2018, gjukata shkallës e parë Saran dhe më pas gjukata e apelit Gjirokastër kanë vendosur që fqinji Andrian Rumanit të prish objektin e ndërtuar në pronën e këtij të fundit. Ndodhën problemet e tjera një pasnjëshme, jo pandemia, jo një rajo tjetra, ka vazhduar zvarriga dhe prej një viti, tani konkretisht, nga janari 2022, ka filluar ekzekutimi. Ka ardhur policia 10 herë në vend, e cila nuk ka vepruar për të siguruar ekzekutimin nga përmbarusi gjithësor shtetëror Saran. Rumani kërkon institucioneve shtetërore të ndërhyjnë për t'i rikthyer pronën, pasi në këto kushte, ku vendimi gjykatës nuk po ekzekutohet, ai e ka të pamundur të bëjë investime në banesën e tij.